Hetimi të fortëve, Qeveria shton fondet për prokurorët e SPAK, 250 milion lekë në total për zyrat e 2 institucioneve të reja të drejtësisë. Debatet për emërimin e Valdrin Pjetrit, Bushati-Ballës, Shkodra e di mirë se kush e propozoi deputetin, nuk kam ndërmend të iki nga Partia Socialiste. Skema me faturat fiktive për imbursimin e TVSh-së në pranga 14 biznesmen të ndërtimit, 2 do të hetohen në gjendje të lirë, i shkaktuan shtetit 4 milionë euro dëme. Isëmuri mendor vret 21 vjeçarin me thik në Bulqiz, rasti i dytë brenda javës, psikologët ngren alarmin, mos i mbani në shtëpi trajtim në institucione. Betejë me armë në qendër të Prishtinës, 2 të vrarë dhe 2 të plagosur, tragjedia pas një sherrri për motive pronësie, 2 persona të arrestuar. Të nderuar televizionistë për mbrëmje, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Shtatori do të jetë vendimtar për hetimin e zyrtarëve të lartë dhe dosjeve të paprekshmëve. Me një vendim të qeverisë, strukturës së posaçme antikorrupsion dhe byros kombëtare të hetimit, u janë shtuar edhe 100 milion lekë në fond për të krijuar kushtet e nisjes së detyrës. Fillimisht do të jenë 10 prokurorët që do të bëjnë të mundur shqyrtimin e çështjeve të nxehta dhe më pas grupi do të plotësohet edhe me 5 të tjerë. Këshilli i Ministrave i ka dhënë një tjetër mbështetje financiare ngritjes së prokurorisë së posaçme antikorrupsion dhe byros kombëtare të hetimit. Në mbledhjen e 4 shtatorit është vendosur me propozim të Ministrisë së Financave të akordohet një fond për 100 milion lekësh për zyrat dhe për stafet mbështetëse të këtyre 2 institucioneve. Kjo është hera e dytë në më pak se një muaj kur Qeveria merr një tjetër vendim në lidhje me ngritjen e prokurorisë së posaçme dhe byros kombëtare që do të hetojnë zyrtarët e lartë dhe elementët e krimit organizuar. Godina ku do të punojnë 15 prokurorët e SPAK dhe oficerët e BKH-s do të jetë ndërtesa aktuale e prokurorisë së krimeve të rënda. Fondet e dhëna nga Qeveria me sa duket do të përdoren për përforcimin e masave të sigurisë për anëtarët e këtyre 2 strukturave, por edhe për blerjen e pajisjeve dhe krijimin e ambientit të sektorit, përgjimeve që do të zhvilloj hetimet proaktive. Një tjetër fond për 150 milion lekësh është dhënë nga Qeveria në 2 gusht për strukturën e posaçme antikorrupsion. Sipas vendimit me propozimin e Ministrit të Drejtësisë dhe të Ministrit të Financave dhe Ekonomisë, Këshilli i Ministrave ka vendosur që strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar t'i përcaktohet për vitin 2019 buxheti fillestar prej 150 milion lekësh për përballimin e shpenzimeve lidhur me ushtrimin e aktivitetit gjatë vitit 2019. Qeveria ka miratuar më herët edhe rregulloren që përcakton masat e sigurisë për mbrojtjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve që hetojnë zyrtarët e lartë dhe krimin organizuar, duke përfshirë edhe ruajtjen e familjarëve të tyre. SPAK pritet filloj punën brenda muajit shtator me 10 prokurorë. Por ndërsa institucionet e reja të drejtësisë janë drejt krijimit, politika vijon të mos tregojë shenja paqeje, madje as pas diskutimeve me zyrtarin e lartë amerikan. Analistët shprehen se delegacionet qoftë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ashtu edhe të Bashkimit Evropian, vinë në vendin tonë për të ushtruar presion me qëllim nxitjen e palëve, por ata nuk sjellin zgjidhje të gatshme. Zbarkimi i zyrtarëve amerikanë në Tiranë më 4 shtator krijoi pritshmëri për një zgjidhje të mundshme të krizës politike. Por për analistët, shanset e dialogut për te kalimin e ngërçit politik mbeten ende larg. Unë nuk mendoj që amerikanët po vinë me një formulë të gatshme për t'ja injektuar si një vaksin politikës shqiptare për të zgjedhur krizën aktuale. Ka një presion i cili besoj që do vi në rritje. Por nuk është ky rasti ku amerikanët duhet patjetër të ndërhyjnë, sepse ne nuk kemi një konflikt të hapur. Ata mund ndikojnë me këshilla, mund ndikojnë me ide. Opinionistët ndajnë mendime të përafërta për sa i përket implementimit të reformës zgjedhore. Ne jetojmë në një vend ku kodi zgjedhor shkelet pikërisht nga mazhoranca. Nuk është një kod zgjedhor që ka probleme dhe nuk është i aplikueshëm. Mazhoranca, duke përdorur KQZ-n, duke përdorur Ministrinë e Brendshme, duke përdorur kriminalët, duke përdorur parat, e ka bërë kodin zgjedhor të pavlefshëm. Pamje të parë duket sikur Partia Socialiste është duke u përvoluar për të realizuar sa më shpejt reformën zgjedhore dhe Partia Demokratike nuk e dëshiron këtë gjë. Në realitet janë të dyja palët që janë penguese dhe bllokuese për reformën zgjedhore. Reforma në drejtësi, ndryshimi i thellë i sistemit zgjedhor dhe ulja e palëve në dialog mbeten themelet e zgjidhjes së krizës, e cila sipas analistëve duhet të vijë prej aktorëve politik në vend pa pritur zgjidhje të gatshme nga jashtë.
Ndërsa për vijimin e aksionit opozitar, Partia Demokratike ka nisur mbledhjen me aleatët, gazetari i Radio Televizionit Ora Everest Dedaj do të na njeh tani me detajet e asaj që po diskutohet mes aleatëve të opozitës dhe hapave të mëtejshme politik. Everest, mirëmbrëma. Çfarë ka ndodhur në selinë e Partisë Demokratike dhe çfarë është diskutuar për vijimin e mëtejshëm të aksionit opozitar? Do të ketë protesta? Është një mbledhje e cila ka rreth 60 minuta që ka nisur zyrtarisht, ku janë të gjitha aleatët e Partisë Demokratike. Duhet theksuar se deri në këtë moment ende nuk ka një vendim, është diskutimi i cili përqendrohet kryesisht tek raporti i OSBE-s, por edhe për mënyrën se si do të sillet opozita me këtë sesion të ri politik. Duket se këto mbledhje në selinë blu po reaktivizon një farforme të gjithë opozitën për t'u rikthyer kauzës për largimin e kryeministrit Edi Rama. Ajo çfarë ka mësuar deri në këtë moment është fakti se ende nuk ka një vendim nëse do të ketë protesta, pra rikthim të një agjende konkrete të protestave, dhe pse vetë zoti Basha ka theksuar se opozita do t'i ndjek të gjitha rrugët, pra duke paralajmëruar një farforme që do të ketë një sesion të ngjashëm me atë të shkuar me protesta popullore dhe jo vetëm. Por ajo çfarë është në këtë moment dhe po diskutohet në këtë moment është pikërisht raporti OSBE Odirit si një instrument i cili do të përdoret nga opozita jo vetëm si retorik politike në ditët e ardhshme, por do të jetë edhe një dokument ku do të në mënyrë figurative do të merret me vete në të gjitha takimet që Partia Demokratike, opozita në tërësi, përfaqësuesit e saj do të kenë me ndërkombëtarët për t'i bindur dhe për t'i sensibilizuar ata se Shqipëria ka probleme me zgjedhjen dhe se kauza e Partisë Demokratike dhe opozitës është e drejtë. Mirë, Everest, nëse do të kesh të tjera informacione apo një vendim të minutave të fundit, na e kërko përsëri linjën lidhur me vijimin e aksionit opozitar. Ndërkaq takimi, faleminderit. Ndërkaq takimi i aleatëve të Partisë Demokratike vjen pikërisht një ditë pas publikimit të vërejtjeve të OSBE Odirit për votimet e 30 qershorit. Konkluzionet që dalin me më shumë se 20 vërejtje janë konsideruar si rrëzim i shtetit të Edi Ramës nga opozita. Madje Lulzim Basha e konsideroi raportin të njëjtë si për ngjarjet kriminale. Në të kundërt, kryeministri Rama shpreh se qëndrimet e opozitës janë furtunë në gotë bosh, ndërsa kërkoi nisjen e punës për përgatitjen e zgjedhjeve të 2021-shit. Raporti përfundimtar i OSBE Odirit listoi më shumë se 20 kritika për procesin zgjedhor të 30 qershorit, ndërsa evidentoi se votimet u zhvilluan pa marrë parasysh interesin e elektoratit. Klima e polarizuar politike dhe bojkoti i partive kryesore opozitare në raport thuhet se u hoqën votuesve mundësinë e zgjedhjes. Publikimi i konkluzioneve u prit me ankth në zyrat e partive opozitare. Lulzim Basha doli para mediave, ndërsa tha se Odir rrëzoi farsën e kryeministrit Edi Rama duke shtuar se raporti më shumë se për zgjedhjet ngjan me një raport kriminal. Raporti ka rrëzuar të gjithë shtetin e Edi Ramës. Ky është një dokument i cili më shumë se një raport zgjedhor ngjan me një raport për një ngjarje kriminale. Sipas tij, ky është një raport për të filluar hetime penale ndaj personave dhe institucioneve që shkelën qëllimisht ligjin. I pari, votimet e 30 qershorit ishin antikushtetuese, të paligjshme dhe të pandershme. Ndërsa kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, tha se ky raport është këmban alarmi për sistemin në vendin tonë. Ka rënë sistemi i drejtësisë, i cili nuk ndëshkon krimin zgjedhor, ka rënë administrata publike e cila tashmë është kthyer në një administratë politike dhe në shërbim të një grupi të caktuar njerëzish, ka rënë komplet sistemi zgjedhor me një KQZ totalisht të politizuar dhe të inkriminuar. Por deklaratat e opozitës janë konsideruar furtunë në gotë bosh prej kryeministrit i cili si zgjidhje ofroi reformën zgjedhore. Zgjedhjet e vitit 2021 nuk janë larg, por kohën që duhet për adresimin e rekomandimeve në funksion të reformës zgjedhore. Prandaj le të fokusohemi tek kjo reformë themelore dhe të përgatisim me frym dialogu e bashkëpunimi zgjedhjet e ardhshme. Dora jon është e shtrirë për të gjithë. Raporti OSBE Odir vjen në një moment kur kriza politike në vendin tonë është thelluar, ndërsa misioni vëzhgues ndërkombëtar shprehet i shqetësuar se rekomandimet e dhëna në vitin 2017 nuk u adresuan, sidomos ato për depolitizimin e administrimit të zgjedhjeve.
Qetësi nuk ka as në kampin e mazhorancës, Ditmir Bushati nuk ka ndërmend të largohet nga Partia Socialiste dhe mendon se ata që nuk i përkasin kësaj force politike janë individët me të shkuar kriminale. Në një prononcim për zërin e Amerikës, ai u shpreh se do të vijojë të punojë në Partinë Socialiste për të korrigjuar edhe gabimet që janë bërë në 6 vite qeverisje. Sa i përket Valdrin Pjetrit, Bushati deklaroi se nuk e ka mbështetur kandidaturën e tij dhe se në Shkodër dihet se kush e propozoi emrin e Pjetrit. Në një kohë kur marrëdhëniet mes Ditmir Bushatit dhe Edi Ramës duken të ftohura, ish-ministri i jashtëm në një intervistë për zërin e Amerikës ka bërë me dije se nuk ka ndërmend të largohet nga Partia Socialiste dhe se çdo lajm për kalimin e tij në forcat të tjera politike nuk është gjë tjetër veç se një tollovi traditore. Bushati tha gjithashtu se do të vijojë të kontribuojë për të korrigjuar edhe gabimet që janë bërë në 6 vite qeverisje. Nuk kam asnjë arsye, jo më ambicie për të lëvizur nga Partia Socialiste. Ne kemi nevojë për të hedhur një tjetër hap drejt demokratizimit më teshëm të Partisë Socialiste për dëshmuar që jemi në gjendje për të vetë korrigjuar dhe për t'i folur jo thjesht aspirantëve te kutia e votimit, por mbi të gjitha atyre që me drejt mund ta kenë humbur shpresën nga gabimet që ne kemi bërë gjatë 6 viteve në qeverisje. Sa i përket çështjes Pjetri, Bushati i pyetur për debatet me kryeministrin Rama, tha se PS duhet vendosë një kordon sanitar për të mbajtur larg njerëzit që kanë patur probleme me ligjin. Është shumë e rëndësishme që të nxjerrim mësime konkrete dhe të shpalosim një vullnet politik të qartë për të distancuar një herë mirë nga ky fenomen. Në përgjigje të interesit të VOA, sekretari i përgjithshëm i PS-së Taulan Balla u shpreh se ka qenë zoti Bushati ai që e propozoi Valdrin Pjetrin, por në një replik ish-ministri i jashtëm u shpreh se kryesia e Shkodrës propozoi 3 emra të tjerë, edhe se në qytetin Berlindor dihet se kush e mbështeti kryebashkiakun e zgjedhur që nuk mori dot detyrën. Ndërsa politika është përqendruar në debatet për zgjedhje, duket se ka harruar një nga simbolet kombëtare. 3 vite nga shenjtërimi i Nën Terezës, humanistën e përkujtuan besimtarët katolik në mbajtjen e meshave dhe lutjeve. Krerët e partive janë mjaftuar me mesazhe në rrjetet sociale, ndërsa arqipeshk vimzot George Frendo tha se nëse Nën Tereza do të ishte këtu, do të qortonte politikanët për krizën dhe tensionet që po kalon vendi. Ishtë duke qortuar politikanët që të vinë, që të gjejnë rrugën e zgjidhjes për të mirën e popullit. Arqipeshk vimzot George Frendo beson se Shën Tereza do t'i drejtojë me këtë mesazh politikës shqiptare për tensionet në të cilat ndodhet vendi. Në 3 vjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës, politika harroi humanisten, e cila u kujtua vetëm me postime dhe mesazhe në rrjetet sociale. Bosh ishin edhe banesat ku ka gjurmë të Nën Terezës. Në këtë shtëpi prej afro 16 vitesh ka jetuar nëna dhe motra e Nën Terezës. Sot, më 5 shtator, në ditën e shenjtërimit të saj, kjo shtëpi i ka dyert e mbyllura. Ata që e përkujtuan ishin besimtarët katolik. Mesazhin sipas Nën Terezës e morën nga imzot George Frendo. Në sistemin arsimor duhet të formojmë karakteret e fëmijëve që nga fëmijëria e atyre që të respektojnë gratë. Në Shkodër besimtarët organizuan procesionin me lutje në rrugët e qytetit e deri te busti i shenjtores shqiptare. Kur famultari po fliste për shenjtoren, në sfond u dëgjoi ezanin nga xhamit e qytetit për klerikun katolik Don Blash Palaj. Ishte një bashkim i bukur lutjesh për shenjtën shqiptare. Dhe është një lutje e cila plotson këtë mozaikun e lutjeve të njerëzve të cilët dëshirojnë mi u drejtu Zotit. E lindur si Gonxhe Bujaxhi, por e njohur në gjithë botën si Nën Tereza, ajo u shpall shenjte në 4 shtator 2016 nga Papa Francesku. 14 persona mes të cilëve biznesmen dhe qytetarë janë arrestuar në kuadër të një operacioni të madh të prokurorisë së Tiranës dhe sektorit të tatimeve kundër mashtrimit me rimbursimin e TVSh-së. Të përfshira në skemën që i ka shkaktuar shtetit një dëm prej 4 milionë eurosh janë kompani fiktive pa aktivitet dhe pa adresa, të cilat kanë qarkulluar fatura false me qëllim përfitimin e TVSh-së.
Policia e shtetit ka zbardhur emrat e biznesmenëve dhe personave të arrestuar në aksionin e zhvilluar mbrëmjen e të mërkurës kundër skemave mashtruese me TVSh-sën në kuadër të masave kundër informalitetit në vend. Të arrestuar janë Besnik Pelivani, biznesmen Hetimi, Astrid Lala, pronari një kompanie të policisë private, dhe shtetasit Shpresa Joanidhi, Fatmir Firi, Haxhi Sala, Ilia Dimo dhe Shkëlqim Prodani. Në pranga kanë rënë gjithashtu edhe shtetasit Ardian Bejkom, Hill Ndreca, Pajsor Buzi, Vangjush Mbirqe, Rabi Kurti, Riza Roshi dhe Rapo Baduni. Sipas të dhënave të deritanishme, mësohet se 14 arrestuarit dhe 2 persona që po ndiqen penalisht në gjendje të lirë, Përparim Hasani dhe Albert Ahmeti, akuzohen për pjesëmarrje në skema mashtruese me një dëm prej 4 milionë eurosh. Një numër personash janë shpallur në kërkim pasi në skemën e mashtrimit me TVSh-sën janë përfshirë rreth 30 kompani. Skema e përfitimit funksiononte me falsifikimin e dokumenteve dhe lëshimin e faturave fiktive me anë të cilave kompanit kanë shmangur detyrimet dhe kanë tërhequr rimbursim të TVSh-s nga tatimet pa e pasur këtë të drejtë. Disa prej kompanive janë pa aktivitet dhe pa adres dhe mendohet se janë krijuar pikërisht për realizimin e vjedhjes. Hetimet ka nisur pas kallëzimit të sektorit të hetimit tatimor në prokurorinë e Tiranës bazuar në analizat financiare të zhvilluara në kuadër të aksionit kundër informalitetit. Një 21 vjeçar u vra me thik në mes të Bulqizës duke u bërë viktima e dytë në harkun e një jave i personave të raportuar me probleme të shëndetit mendor. I riu u qellua nga shoku i tij Fation Keta, 22 vjeç, tashmë i arrestuar, i cili më herët në mëngjes kishte dhunuar motrën dhe të ëmën. Ndërkohë gjykata e krimeve të rënda ka lënë në qeli 35 vjeçarin Arjan Shahaj, që ekzekutoi në fillim të javës të atin. Një 21 vjeçar u vra me thik në qendër të Bulqizës nga shoku me të cilin shoqëroi çdo ditë, i cili njeh si problematik në qytetin e vogël që u trondit nga krimi. Viktima Arlind Pasha, 21 vjeç, dhe autori Fation Keta, 22 vjeç, raportohen se ishin të njohur dhe shpesh shihenin bashk. Mëngjesin e së njëjtës ata janë takuar në pedonale, ku pasi kanë qëndruar disa minuta, 22 vjeçari ka nxjerrë një thik që sipas burimeve e mbante në vazhdimsi me vete dhe ka qelluar në zemër. Arlind Pasha ka ndëruar jetë menjëherë, ndërsa autori u largua nga vengjarja, por u kap rreth 90 minuta më vonë në zonën e qytetit të vjetër të Bulqizës. Para se t'i merrte jetën shokut, 22 vjeçari Keta mësohet se ka dhunuar nënën dhe motrën në shtëpi. Familjarët e viktimës e kishin denoncuar shpeshherë në polici për dhunë, por pas shoqërimeve ai lihej i lirë. Burimet thonë se ai kishte probleme të shëndetit mendor, i dhunshëm në familje dhe përdoruesi i lëndëve narkotike. 21 vjeçari në Bulqizë bëhet kështu viktima e dytë në harkun e kësaj jave, i cili humbi jetën nga persona të raportuar me probleme të shëndetit mendor. Të hënën 35 vjeçari Arjan Shahaj vrau duke goditur me sopat në kokë të atin 77 vjeçar, krim për të cilin gjykata e krimeve të rënda e la në burg. Autori ka qenë kontradiktor në deklarimet e dhëna në gjykatë, duke theksuar se nuk kishte penduar për krimin, pasi babai e kishte dhunuar seksualisht që në moshë të vogël. 2 persona të pretenduar me çrregullime të shëndetit mendor kanë shkaktuar 2 viktima, ndërsa psikologët e shohin të alarmuar situatën duke bërë thirrje të afërmve për trajtimin e rasteve në institucione të posaçme. Ata thonë se të afërmit e kësaj kategorie personash për shkak të stigmës e kanë të vështirë dërgimin e tyre në këto institucione. Psikologët e shikojnë të alarmuar faktin se krimet e personave me problem të shëndetit mendor kanë shkaktuar 2 viktima në harkun e një jave. Entela Binjaku thot se të afërmit e këtyre personave e kanë të vështirë t'i trajtojnë ata në institucione për shkak të stigmës. Pikërisht për shkak të frikës prej stigmës nga të tjerët, e fshehin një diagnozë, e fshehin një të sëmur, e fshehin një njeri që vuan një çrregullim të shëndetit mendor cili do qoftë ai. Qëndron natyrisht edhe për shkak të varfërisë, shumë qytetar për shkak të kushteve të vështira në të cilat jetojnë, e kanë të vështirë të ndjekin një familjarin e tyre që vuan çrregullimet të shëndetit mendor. Kur nuk i ndjekin këto mjekime, shëndeti i tyre vjen e rëndohet edhe kufirin e normales nga sjellja kriminale nuk e ndan pothuajse asgjë. Por edhe për ata që marrin guximin të hedhin një hap të tillë, Shqipëria nuk ofron shumë, pasi mungojnë qendrat rezidenciale, ndërsa në spitale shërbimi është i cunguar. Pothuajse mungojnë qendrat rezidenciale ku ata të kalojnë një pjesë caktuar të ditës, qendrat e diagnostikimit ose qendrat komunitare ku të ofrohen shërbime psikosociale janë shumë të domosdoshme dhe këto tani pothuajse mungojnë. Ka pacientë që jetojnë në zonat varfra të vendit, në periferi, në fshatra të thellë,
tek të cilët shërbimi shëndetësor pothuajse nuk shkon asnjëherë. Psikologët thonë se është me rëndësi trajtimi mjekësor i personave që vuajnë nga çrregullimet të shëndetit mendor, pasi në të kundërt bashkëjetesa me ta mund të kthehet në rrezik për familjarët dhe shoqërinë. 2 persona kanë humbur jetën, ndërsa 3 të tjerë kanë mbetur të plagosur pas një sulmi me armë zjarri të regjistruar në Prishtinë në orët e pasdites. Sherrri mësohet se ka nisur për arsye pronësie, ndërsa nuk ka ende shumë detaje. Autoritetet kanë shoqëruar edhe 2 të dyshuar në komisariat.